Nuk është koha kur kemi pas një autoritet si Ibrahim Rugova, i cili ka vendosë lehtë, sepse se gjdo kush e ka përfil dhe e ka dëzuar. Ndërka sot kemi një situatë tjetër dhe ne duhet të shojmë. Dhe me thanë, prej një lvizje gjithë popullore, Lulikoja nga daltal, por shqet drejtë profilizimit si parti politikë. Dhe këtu e shoh një defekt të vogël të LDK-ja, sepse ende nuk është mësuar që të sillet si parti politike. Më shumë si lëvizje, si një grupacion, formacion politik që e përçon zanin e popullit. Ndërkaq koha tash është që LDK-ja të bëhet tamam parti politike. Po për LDK-n flasim shumë tash dhe flasin të gjithë. Dhe kjo është shenjë e mirë, në vetvete është tregues se LDK-ja është e rëndësishme për këtë vend, është e pazëvendësueshme. Edhe si forcë politike, edhe si traditë, si trashëgimi. Prandaj, ndonjë fenomen që e ka përcjellë procesin zgjedhor, LDK-s, sidomos në nivel të nëndegëve dhe degëve, unë e shoh si rrjedhim kryesisht i përshtypjes publike që LDK-ja është partia më e fortë në Kosovë, partia më e madhe, dhe si reflektim të përshtypjes që LDK-ja do t'i fitojë zgjedhjet, edhe unë besoj se do t'i fitojë zgjedhjet e ardhshme, prandaj ka një, unë po e quaj ka herë turr, që njerëzit me çdo kusht bëhen pjesë të strukturave. Ndonjëherë duke i ignoruar edhe ato parimet elementare demokratike, të aktivizmit politik. Kjo ndodhë nga vullneti i tepruam, ndonjëherë nga entuziazmi i tepruam, dhe unë e shoh vetëm si entuziazm të tepruar, asgjë tjetër. Shumë të kalueshëm, të shërueshëm, dhe nuk e besoj se do ta dëmtoj LDK-n në proceset cilat po hyjmë, me sa dijon, kam munguar këto 3 javë, po me sa dijon është përmbyllë procesi zgjedhor në të gjitha degët, kam betur vetëm edhe një degë e rëndësishme, që është e vërteta, dega e tretë e Prishtinës, që është edhe dega e Ibrahim Rugovës, po edhe kjo besoj do të përmbyllet shumë shpejt në njërën më të mirë të mundshme. Kështu që, për matutje, shohim e bëjmë. Do të dim atë dit kush janë, kush është apo kush janë, varsisht nga veprimet paraprake që do të bëhen. Nuk përjashtoj mundësinë ndo një marveshje paraprake, konsensuale, për të ndërtuar strukturat qëndrueshme udhëhese të partisë, edhe kryetare dhe kryesi, edhe këshillë të përgjithshëm. Mirë po, asnjëherë, a priori, unë nuk projektoj dëshira, nuk pretendoj të jem shumë praktik dhe pragmatik, dhe në momentin e duhur të bëj veprimin e duhur sipas rrethonave që ofrohen. Nuk kam projektuar diçka konkrete. Do të thonë, çdo gjë varet nga situata. Çdo gjë varet nga rrethonat që do të krijohen.